Policia e Tiranës ka shkatruar një grup të mashtrimit kompjuterik, ku pas hetimeve disa mujore janë vënë në pranga 4 persona, 2 të huaj dhe 2 shqiptar, si dhe janë shpallur në kërkim 8 persona të tjerë. Sipas hetimeve, ata kishin ngritur një skem të mashtrimit të pagesës nëpërmjet postës elektronike për mashtrimin e shtetasve nëpërmjet krijimit të subjekteve tregtare fiktive. Por si funksionon kjo skem? Kjo skem quhet mashtrimi i pagesës nëpërmjet postës elektronike, pasi këta shtetas, si dhe në bazë të dyshimeve të arsyeshme, së bashku me shtetas tjerë jashtë territorit të Republikës Shqipërisë, kanë kontrolluar komunikimet e postës elektronike midis klientëve dhe subjekteve tregtare. Pasi kanë ndërhyrë në sistemin kompjuterik, ata kanë qëndruar të fjetur derisa kanë parë kërkesa specifike në lidhje me fonde ose pagesa të ndryshme. Në këtë moment, këta shtetas kanë bërë lëvizjen e tyre. Ata kanë kontaktuar klientin duke marrë rolin e subjektit pritës të fondeve, duke informuar ata se detajet bankare të kompanisë kanë ndryshuar dhe duke kërkuar që ata të transferojnë fondet në llogarinë e re. Sipas hetimeve që skema të funksiononte, ishin hapur llogari fiktive bankare. Këta shtetas kishin hapur subjekte tregtare fiktive dhe në shumë raste me dokumenta të falsifikuara, të krijuara nëpërmjet pajisjeve elektronike, por dhe llogari bankare me dokumenta të falsifikuara, si dhe administrator subjektësh të ndryshëm. Pasi vlerat monetare transferoheshin në llogaritë që këta shtetas kishin çelur, ato tërhiqeshin dhe dërgoheshin në shtetet tjera. Nga hetimet rezulton se këta persona dyshohet se kanë ushtruar aktivitetin kriminal për një periudhë prej rreth 2 vitesh dhe së bashku me shtetas të paidentifikuar jashtë territorit të Shqipërisë mund të kenë kryer mashtrime në një shumë prej 4 milion eurosh. Deri më tani janë identifikuar 9 shtete ku biznese të ndryshme janë dëmtuar prej skemës së mashtrimit.